Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë. Samitet e Tiranës patën jehonën e tyre edhe në kryeqytetin e dytë të shqiptarëve, Prishtinë, ku komentet ishin të përziera mes mungesës së përfaqësimit nga kryeministri Kurti dhe supremacisë që mori mbi vete Aleksandar Vučić, duke ndryshuar edhe dokumentin e marrëveshjes që u firmos nga të pranishmit. Kosova në vetvete po përballet me një sër masash ndëshkuese për mosbashkëpunim me Bashkimin Evropian, që sipas llogaritjeve të Odës së tregtisë në Prishtinë, deri më tani ka humbur mbi 800 milionë euro e rrezikon t'i thelloj. Janë larguar drejt ekstremeve edhe partnerët strategjik të saj, duke pasur si argument vetëm një emër, kryeministrin Albin Kurti. Për të gjitha këto çështje kam në bisedë antarin e kryesisë së Partisë Socialdemokrate në Kosovë, Zdren Shala. Zoti Shala, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje Tiranë. Cili është komenti juaj për organizimet e samiteve në Tiranë? Po, tashmë PSD-ja ka edhe të publik qëndrimin e saj, ka çak, për në PSD-në është shumë e thjeshtë, zoti Kurti, argumentet që i shtron që me një negocim t'il ne nuk mund të shkojmë edhe aty ka një tendencë për me në nështru Kosovën, nuk qëndrojnë. Ne besojmë që Kurti arsuja e mos pjesëmarrës aty është ma shumë personale me zotin Rama, ma shumë është politike, pra është një luftë e ullë politike për një vend edhe një histori edhe për konsum elektoral më rrenshëm, sepse kjo në Kosovë përjetohet ma shumë si një rezistencë e një liderit pa parë në herë një histori në Kosovës. Rjedhimish kjo në fund pare efektet janë për Kosovën ndomshme. Kjo i bëndom Kosovës si shtetë, sepse refuzimi i negociatave, refuzimi i dialogut, edhe si që është kjo samit i Tiranës, që aty ka shku për mu folë, dhe për mu vendosë ose mu marrë vendime për fatin e popujve, për ne është gabim. Pra Kurti, ato inatët edhe ambitet personale, politike, edhe komplekset politike ndaj Edi Ramos, nuk mundet me i shëruën kërrisë pëshetit Kosovës. Ne besajmë që e vetë një amny për me arritë Kosova një qëllim e që është një njëve nga Serbia ose një pozicion sa ma e mirë ka shi Serbis, jënë negociatat. Retorika e luftës është e papranueshme, për Kurti nuk është asë për negociatat, asë për luftë, por e përdorë se cilë për e tyne në varësisht që shjado momente elektorale.